5 shtatori është dita e shenjtërimit të Nën Terezës, ku në një ceremoni madhështore në sheshin Shën Pietri në Vatikan, Papa Francesku, në vitin 2016, njohu dy mrekullit e saj, të shërimit të sëmurve pas vdekjes më 1997. Nën Tereza, ose Shenjtë Tereza e Kalkutës, lindi në Shkup në 26 gusht të 1910. Emri i saj është Agnes Gonxhe Bojaxhiu. Ajo vizitoi Shqipërinë për herë të parë në gusht të vitit 1989. Shenjtë Tereza, por që në mbar botën thirret Nën Tereza, një grua me fytyrë të imët, të rrudhur, të plakur, pushtoi imagjinatën e botës me përkushtimin ndaj të varfërve, veçanërisht në qytetin indian të Kalkutës, ku fillimisht themeloi edhe strehimoren e parë për të pritur më mirë njerëz. Shenjtë Tereza është shembulli jashtëzakonshëm i misionit të heshtur e të pareshtur të bamirësisë, dëshmitare e paharrueshme dashurisë që gjeti shprehjen e vet konkrete në shërbimin e vazhdueshëm ndaj vëllezërve e motrave më të varfër, të braktisur të botës, pa dallim, pa përjashtim, race, feje, kombësie apo përkatësie shoqërore. Me gjak, unë jam shqiptare, me shtetësi jam indiane, me besim jam një murgesh katolike. Sipas profesionit tim, unë i përkas botës. Por nga zemra ime, unë i përkas plotësisht zemrës së Jezusit. I jam fjalët e thona nga Nën Tereza, që jetën e saj ia kushtoi të varfërve. Për qytetarët dursak, figura Nën Terezës është një model i sakrificës dhe i përkushtimit. Të pyetur për Adrianet se kë vlerësojnë më shumë midis politikanëve dhe Nën Terezës, ata nuk hezitojnë të zgjedhin Nën Terezën. Më mirë Nën Tereza, ajo ka bërë më mirë se të gjithë globin, gjithë tokën. Është më mirë ajo se ata politikanë tokë në rrein. Më mirë Nën Tereza. Më minë Nën Tereza. Po, ajo është më e shenjta e më e pastra të botë. Kru e kuptim ne. Nën Tereza minune. Po pse? Nën Tereza ka bërë gjitha të të mira. Ka qenë e pastër. Ku ka si Nën Tereza, asë nuk vjenë vasi Nën Tereza. Ne imi po të këshi shumë zonë njëri tjetërin. Nën Tereza, wa, që fleti. Ku ka si Nën Tereza? Ajo së ku në gjallëroj ne, edhe unë e kam pa me sytë e mi, do me tha një herë, sa pa të plasë demokracia, të shakjo plaka vogël që do jetë, bile si ishte bashkia, po kalon të, kaq. Më minë Nën Tereza, sepse politikanë ta nuk din bëjnë atë që bëjnë Nën Tereza dhe s'kam për të bërë kur. Urdhri Nën Terezës numëron mbi 4.000 misionarë dhe është trirë në mbi 100 vendet të botës. Kur mori çmimin Nobel për paqe, në vitin 1979, ajo bëri këtë apel. Shkatërimtari më i madh i paqes së sotme është thirrja një fëmije të pafajshëm, ende të palindur. Nëse një nën vret fëmijën që mban në barkun e saj, atëherë çfarë mbetet për ty dhe mua?